Një grup studentësh të Fakultetit të Shkencave të Natyrës marshuan sot në drek nga shkolla e tyre drejt Ministrisë së Arsimit. Të rinj qelluan me vezë dhe boj drejt godinës së ministrisë. Studentët qëndruan për pak minuta, më pas u zhvendosën drejt kryeministrisë, ku protestuan për pak minuta. Ndërkohë në auditoret e fakulteteve mësimi është rikthyer normalitetit, e në vetëm pak shkolla bojkoti vjen nga një grup i vogël të rinjve.